care, le themi, disa prej pacientëve apo qytetarëve ndoshta kanë ende të merakun e Covidit. Pra, simptoma një grip i tyre ju kujton pandemin. Pra, si mund të ndajmë gripin nga Covidi në këtë dit? Pra, ka situar gjendja është ngjashme apo ka dalime me syre? Tani, simptomat janë pak a shumë të ngjashme, sepse ne diagnozën diferenciale të Covidit me virozat respiratore bëjmë duke u testuar, duke u testuar për në periudhën e inkubacionit, më thëmë për Covidin në periudhat të 3 deri në 5 ditë minimalia, maksimalia dhe më pas për virozën respiratore duke bërë diagnozën diferenciale me antestimit. Tani, shenjat ne mjekët në përgjithësi mjekët e familjes mjekojmë shenjat, që do të thotë, në qovë se një pacient del në një test negativ me Covidin, atëre mjekojmë shenjat, simptomatike. Do me thënë antianalgjezikët dhe antipiretikët për temperaturën, kollën e cila ka filluar është e thatë ose si pas pacientit produktive me sekrecione dhe sigurisht vitaminoterapit dhe të gjitha që farduhen në ditët e pare, sepse po e thërë theksoj, është një gjendje virale. Do me thënë që është gjendje virale, kërësisht ditët e pare nuk tretohen me antibiotik, tretohen vetëm si pas simptomave dhe më pas, në pas ekzaminime laboratorike, fazat e tjera ose ekzaminime imazhërike. Po, cilat janë disa nga kategoritë grup mosha cilat janë detyruar të vinë më shpesh tek një ujë familjes të ditë? Është vënë re që janë paraqitur gjitha moshat. Ne jemi mësuar tani që paraqiten gjitha moshat, ashtu dhe moshat e reja, sepse dhe moshat e reja kanë filluar edhe ndëgjeson, sigurisht që kjo i pengon dhe në punën e përditshme për të shkuar në punë apo për të pasur kontakt me të tjerët, por dhe të moshuarit. Të moshuarit në moshat e treta janë më të kujdesshëm, sepse ata edhe nëse s'ka mundësi të vinë, marrin nëpërmjet telefonit mjekun e familjes son çfarë duhet bëj doktoresha dhe pastaj un lejoj që të vinë, domethënë ju vë takimin që të vinë. Po dhe moshat e reja, moshat të reja shumë, sepse duke qenë janë kontakte dhe me fëmijët, sepse tek fëmijët kemi pasur shumë raste, qoftë të Covidit, të RSV-s, të gripit të sincicial, kështu që këto kanë qenë dhe janë transmetuar, sepse është virus respirator dhe transmetohet nëpërmjet spërklave. Po,